Për momentin jo. Shoh Ilirin. Edhe atletet e tuja më pëlqejnë normal. Kam për t'i marrë këtë rrobat. Unë do i marr malit rrobat definitivisht. Kena për t'u zanë, për këtë ma jep bluzën, s'ta jap ma mal. Nuk ta jap ma. Sigurt? A pyetën ty, a pyetën atje çka bon aty? Po shumë rroba s'i kam marrë. Okej, po do një su më shumë. Nova jo fakti se të shohin edhe sepse normal jo gocat e Jo se nuk tu, po janë gjana për shembull. Po mirë, në shoh lojtarët të fortë, është person që është person që është shumë e artikuluar, është më pëlqejnë përgjigjet që i jep, është për mendimin tim. Po mirë, a mund ta them mendimin tim? Absolutisht, absolutisht, po do ta di edhe pse, po ta thash. Do ta di dhe argumentin. Ta thash se ka argumente, pëlqen mendimi i saj, unë lojtar të fortë e përcaktoj edhe për kësaj gjëje. A di pse zgjedh Lorentit, do ta them? Hmm? Je je gatshme ta dish? Po. Sepse e shef më të lehtë. Jo. Në gjini femërore, ta them? Jo. Po kuptoj jo. në ti valla. Jo. Of course. Jo. A gjove për gjithë? Unë gjithë e kam thënë, Loren është sot si lojtare më të forta. Ta ketë më të thjeshtë. Jo, e ka më të thjeshtë për veten e vet, valla. Jo, gjinia femërore. Lorea është më e forta për mendimin tim. Ha? E ka, e ka. Edhe mundet, po. Ka më të thjeshtë edhe. Nuk e ka më të thjeshtë. Loreni është nesër, Loreni është nesër tani vetëm në nominim. Është në nominim, po është apo jo, është vetëm lojë s'ka po Është Lorea. shumë e artikulume. Po dakord, dakord, po ajo është shumë e talentume, është e saktë. Për mu është një lojtare e fortë. E kanë me pa lojtare të fortë tjetër, përveç Lores. Po është në nominim. Të bio ata për një sekond. Është në nominim. Po okej, është në nominim se nuk e zgjodhi askush. Po ç'është si kape, kur do mbaroj nominimin, pastaj të Unë jo, nuk është e vërtetë. Ja, square po. Po nuk nuk është e vërtetë. Është mendimi jem, respektoj mendimin tem, është ky mendimi jem, Po kaq. ky është mendimi im, se Po s'është ato me qenë patjetër mendimi im. Po mirë, në rregull. Finali. Në rregull, është mendimi jot. Unë po e them mendimin tim. Ne kemi idenë me thënë mendimin Unë jam me karta haptas, unë i them gjanat qysh i menoj. Unë gjithë e kam thënë, Lorea për mua është më e forta, prej gocave. Respektoj, por unë mendoj që është më e forta se ti do terren të lirë. Jo, nuk, nuk ka lidhje fare. Mendimi jot. Kush e ka radhën? Malin duket. Ah, okej, kujt me bo pyetje.